Përshëndetje gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Edvin Paruca ju shoqërojmë në këtë edicion informativ si gjithmonë drejt për së drejti në News24. Përshëndetje të gjithëve, jemi Mola Bruko në studio, ndër të tjerë do të ndiqni. Të shtunën më 9 shtator do të mblidhet seanca e parë e legjislaturës së 9 të Kuvendit të Shqipërisë. Presidenti Meta dekretoi sot thirrjen e Kuvendit të ri pikërisht në ditën e parë të afatit ligjor. Në një mëngjes pune në Llogara me 3 gazetar, kryeministri Rama zgjodhi të shpjegojë filozofinë mbi të cilën do të qeverisë dhe kriteret mbi të cilat bëri përzgjedhjen e ministrave. Rama foli për marrëdhënien me presidentin dhe opozitën. Një incident i rënd me armë ndodhi ndaj të gdhirë në një lokal në Saran, si pasojë të cilit 3 persona mbetën të plagosur, 2 prej të cilëve rënd. Ende nuk dihen autorët dhe motivet e kësaj ngjarjeje. Në një takim me drejtor të shkollave në kryeqytet Erion Velia i tha se këtë vit Tirana do të ketë 3 shkolla të reja dhe i bëri thirrje biznesit të ndihmojë për ngrohtjen. Njoftoi se javën e ardhshme hapet unaza e madhe. Rreshtje të dendura shiu dhe breshri ran këto mesditë, të cilat sollën rënje të ndjeshme temperaturash sipas Meteoal brenda 60 minutash temperaturat ran me 10 deri 14 gradë Celsius. Përmbytjet në Teksas të Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë hyrë në ditën e 4 dhe situata është përkeqësuar. Numri i viktimave ka shkuar në 10, ndërsa mijëra njerëz përballen me pasojat e shirave. Vazhdojnë operacionet e shpëtimit ndërkohë. Një raketë e dërguar nga Korea e Veriut ka fluturuar mbi Japoni, akt që u cilësua nga kryeministri japonez një kërcënim i paprecedent. Shinzo Abe dhe presidenti amerikan Donald Trump kanë rënë dakord për të shtuar presionin ndaj Penjanit. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, flasim tani më gjerësisht. Në një mëngjes pune në Llogara me vetëm 3 gazetar, kryeministri Rama zgjodhi të shpjegojë filozofinë mbi të cilën do të qeverisë dhe kriteret mbi të cilat bëri përzgjedhjen e ministrave. Rama foli për marrëdhënien me presidentin dhe opozitën. Gjatë një bashkëbisedimi në Llogara me gazetarët e përzgjedhur prej tij, kryeministri Rama shpjegoi filozofinë për qeverinë e re dhe arsyet pse përzgjodhi në kabinet disa emra dhe jo disa të tjerë. Ai arsyetoi se Partia Socialiste i duhet edhe një grup parlamentar i fortë, duke shtuar se ata që nuk u përfshin në qeveri do të japin kontribute në parti. Rama shpjegoi pse në qeveri mungon Sajmir Tahiri dhe pse shkriu Ministrinë e Integrimit. Kjo nuk është si puna e skuadrës kombëtare futbollit. Nuk është që qeveria, pak në kundërshtimin tim, është seleksioni i atyre që do hynë fush dhe tjerët janë në stol. Sepse ka shumë nevojë qeveria që të ketë një grup jo thjesht fort që ta mbrojnë parlament, po dhe që ta mbajtë në presion në kuptimin e gjërave që të bërë. Dhe pjesa tjetër pastaj që unë thashë dhe në asamble është pjesa e partisë. Ne do ta spostojmë gjithë pjesën e problematikave të integrimit që kanë të bëjnë me koordinimin e gjithë dikasterëve dhe me përgatitjen e negociatave tek Ministria e Jashtme. Ndërkohë që në momentin që hapen negociatat, vendoset një kryenegociator e ndërtohet një ekip. Është shumë e rëndësishme që ne të kemi një ekip shumë të mirë në nivelin e dytë, po themi në nivelin e zonës ministra. Rama pohoi se këtë 4 vjeçar do të ketë një administratë më të vogël, por jo shumë më të vogël. Do jetë më e vogël, jo shumë më e vogël, se ne bëm goxha shkurtime në 2013, por prapë do bëjmë shkurtime. I pyetur për paralajmërimin e Metës lidhur me mundësinë e mosdekretimit të qeverisë, kryeministri nuk shpreu shqetësim. Jemi bindur që nuk do ketë probleme të tilla. Jemi njerëz, nuk jemi robot, gjithkush gabon. Por nga i pamja e mënyrës se si do zhvillohet kjo marrëdhënie, unë të drejtë nuk shoh shqetësime, nuk shoh një potencial aq autodestruktiv si ai që u shfaq në fushat. Kryeministri flet edhe për marrëdhënien e ardhshme me opozitën. Nëse opozitat tona do jenë në vazhdën e kësaj tradite, nga i pamja politike do përbëjnë asnjë lloj kërcënimi për ne, përkundra, do jemi shumë rehat në marrë politike, sepse puna jonë për të bindur njerëzit që jemi zgjedhja më e mirë do jetë shumë më e lehtë.
Në 100 ditët e para të mandatit Rama 2, ministra duhet kenë gati raportet për lehtësimin e burokracive për marrjen e dokumenteve nga ana e qytetarëve në zyrat e shtetit. Detyra i është ngarkuar 12 ministrave gjatë ditës së dytë të takimit informal me shefin e tyre Edi Rama. Fundi dhjetorit është koha kur kabineti i ri qeveritar në vigjilje të 100 ditëve të para të qeverisë do të duhet të dorëzojë në tryezën e kryeministrit Rama raport për lehtësimin e procedurave dhe dokumentacionit. Ato do të jenë në varësi të çdo digasteri që do drejtojë secili prej 12 ministrave, përfshirë këtu edhe për çështje që kanë të bëjnë me institucionet e varësisë. Këto direktiva numri 1 i qeverisë ja ka dhënë ministrave të rinj gjatë ditës së dytë të takimit informal në Llogara. Por puna nuk do të jetë vetëm në nivel politik, por i detajuar deri në fletën më të fundit A4 që duhet të marrin qytetarët në sportelet e shtetit. Ndaj do duhet që të bashkëpunohet me ekspert. Burimet i thanë News24 se gjatë diskutimit në Llogara nuk kanë munguar pyetjet nga ministrat e rinj, e sidomos të atyre që marrin për herë të parë drejtimin e një digasteri të ri, apo të atyre që janë shtuar kompetencat, po të njëjtat burime saktësojnë se nga ana e tij Rama ka tentuar të sqarojë një pjesë të pyetjeve, por se sa shtëruese kanë qenë përgjigjet e dhëna, do të duken me punën që do të bëjnë të sapo emëruarit prej tij. Kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili ironizon vendimin e Ramës për shkrirjen e ministrive duke i reduktuar në 11 që sipas tij krijojnë një qeveri turistike me në krye një njeri shkollpakt që ka vërdis ministrit që ka patur vetë sepse ka dështuar. Shkollpakt investoi mbi 100 milion euro në Ministrinë e Teknologjisë së Informacionit dhe tani është shkriu sepse ka dështuar. Miliona euro për Ministrinë e Punës dhe shkriu sepse ka dështuar. Destrukturoi Ministrinë e Shëndetësisë kryqe themel sepse ka dështuar. Shkriu e ngriu pas një kuptim, 10 inspektoriate sepse kanë dështuar, shkruan Petrit Vasili në Facebook. Të shtunën më 9 shtator do të mblidhet seanca e parë e legjislaturës së 9 të Kuvendit të Shqipërisë. Presidenti Meta dekretoi sot thirrjen e Kuvendit të ri pikërisht në ditën e parë të afatit ligjor. Seanca e parë do drejtohet nga deputeti më i vjetër i Kuvendit. Ilir Meta respektoi kushtetutën dhe shpalli si datë për mbledhjen e parlamentit të ri, ditën e parë të afatit që i përcakton ligji themeltar i shtetit. E shtuna 9 shtatori do të shënojë edhe nisjen e legjislaturës së 9 të Kuvendit të Shqipërisë. Rregulloria përcakton se seanca e parë drejtohet nga deputeti më i vjetër në moshë, që është Sali Berisha. Por legjislaturën e shkuar ish kryeministri demokrat refuzoi të mbante postin e kryetarit të Kuvendit, qoftë edhe për një ditë. Konfirmimi nga ana e tij mungon edhe për këtë sesion, ndaj edhe seanca parashikohet të drejtohet nga deputeti më i vjetër në moshë, pas Sali Berishës, që është demokrati Tritan Shehu. Në mbledhjen e parë do të ngrihet edhe komisioni i përkohshëm për verifikimin e mandateve, i cili brenda 2 ditëve do i paraqes Kuvendit raportin për vlefshmërinë e mandateve të deputetëve të rinj. Menjëherë një seancë e dytë do të mblidhet për betimin e deputetëve të rinj dhe zgjedhjen e kryetarit të ri të Kuvendit. Për këtë post socialistët propozojnë Gramos Ruçin. Ditën e konstituimit të parlamentit të ri, Partia Socialiste, fituese e zgjedhjeve të qershorit, do i paraqes presidentit të Republikës kandidaturën e Edi Ramës për kryeministër. Pas ndarjes pa dashuri në zgjedhjet që lan pas, Edi Rama dhe Ilir Meta do të shihen sy më sy sërish në presidencë, ku kryesocialistit i duhet të marrë bekimin e një aleatit për formimin e qeverisë së re, e cila do të votohet edhe në parlament. Bashkëpronari i një lokali nate në Sarand dhe 2 persona të tjerë kanë mbetur të plagosur me armë zjarri në orët e para të mëngjesit. Autorët dhe motivet janë ende mister, por dyshimet lidhen me një tjetër ngjarje të shënuar po në këtë lokal një javë më parë, ku i plagosur me mjete të forta mbeti bashkëpronari tjetër në biznes. Një seri të shtonash me armë zjarri tronditën banorët dhe pushuesit e Sarandës në orët e para të mëngjesit të kësaj të marte. Dëshmitarët thanë se dëgjuan rreth 10 të shtona me armë në bulevardin e qytetit, pranë një lokali nate, ku 3 persona kanë mbetur të plagosur. 2 prej tyre Anton Shyti 37 vjeç dhe Besi Xhafa 26 vjeç, banor në Tiranë, janë sjellë në spitalin e traumës për mjekim të specializuar, pasi ishin në gjendje më të rëndë me plagë në kokë dhe në trup. I plagosur ka mbetur edhe Fisnik Musaj, pronari i lokalit të natës ku dyshohet se nisi konflikti, i cili kurohet në spitalin e Sarandës me dëmtime të lehta në këmbë. Edhe pse mbërriti shpejt në vendngjarje, policia nuk i arrestoi autorët e sulmit, të cilët mundën të arratisen.
Policia ka rrethuar zonën me perimetër sigurie dhe ka bllokuar një foristrat me xhama të zinj me targa të huaja GE 1605 AB, që dyshohet të jetë njërit prej 2 të plagosurve nga Tirana. Kjo nuk është hera e parë që në këtë lokal shënohen incidente të tilla. Vetëm një javë më parë, 2 persona ende të paidentifikuar plagosën me mjete të forta bashkëpronarin tjetër të këtij biznesi, 30 vjeçarin Diomet Musa. Policia dyshon se edhe përplasja e kësaj të marte është bërë nga autorët e plagosjes së 30 vjeçarit. Me qëllim arrestimin e autorëve, policia ka ngritur pika kontrolli dhe postobllogje në qafë 6, teksa avijojnë hetimet për të zbardhur motivet e sulmit. Një restorant në Llogara ka rënë prej grabitjes pak ditë më parë. News24 ka arritur të siguroj pamjet nga kamerat e sigurisë të restorantit për grabitjen që daton më 19 gusht. Në pamje duken qartë 2 grabitësit. Shikoni, njëri prej të cilëve thyen forcërisht derën kryesore, hyn në ambientet e restorantit dhe merr prej aty xhiron ditore. Ndërsa personi tjetër i armatosur me një kalashnikov e pret jashtë restorantit. Vazhdoni të ndiqni pamjet në ekran. Pasi grabisin shumën e parave, ata largohen pa u pikasur nga askush, ndërsa policia vijon hetimet për identifikimin e grabitësve. I kërkoi 4.000 euro të dashurës duke kërcënuar se do t'i rëmbente vajzën, por përfundoi në pranga pas denoncimit të 30 vjeçares. Kleanth Todri tha në sallën e gjyqit se e bëri për shaka, pa e ditur se veprimi i tij përbënte një krim, megjithatë gjykata vendosi për të arrest në burg. Më jep 4.000 euro të bëj një operacion, ndryshe do të rëmbej vajzën. Ky është vetëm njëri nga mesazhet kërcënuese që Kleanth Todri i dërgoi në rrjetin social Facebook ish të dashurës së tij. 30 vjeçaria e divorcuar dhe nënë e një fëmije të mitur nuk kishte mundësi ta paguante shumën e kërkuar, ndaj vendosi të kërkojnë ndihmën e policisë. Historia e gjobvënjes u zbardh në gjykatën e krimeve të rënda, ku i dyshuari doli përmas sigurie. Përmes avokatit të tij Bujar Kareci, i dyshuari pretendoi përpara gjykatësit Bibëndreca se gjithçka e nisi si shaka dhe nuk dinte që veprimet e tij përbënin vepër penale. Ai sqaroi më tej se 30 vjeçaria me cilën kishte patur një marrëdhënie intime nuk kishte para, por loja me mesazhet sipas tij nisi pasi lidhja e tyre mori fund. Prokuroria nga ana e saj vuri në dispozicion të gjykatës 10 mesazhe kërcënuese që djali nga Lushnja i kishte dërguar ish të dashurës së tij për një periudhë prej afro 3 javësh, deri ditën që ajo vendosi ta denonconte dhe 28 vjeçari përfundoi në pranga. Madje prokurori theksoi faktin se i dyshuari kishte këmbgulur që ishte dashura t'i dorëzonte parat, pasi më vonë kishte ulur shumën e gjobës në 2.000 euro. Pasi dëgjoi pale, gjykata caktoi masën e sigurisë arrest me burg ndaj Todrit për akuzën e shtrëngimit me anë të kanosjes për dhënje pasurie. Të pakta janë ditët që rrugët tona nuk përgjaken nga aksidentet. Këtë të martë, si pasojë e tyre 2 persona kanë mbetur të vdekur dhe një i plagosur. 2 persona kanë mbetur të vdekur si pasojë e aksidenteve këtë të martë. 76 vjeçari Qerim Çela ka gjetur vdekjen si pasojë një aksidenti të shënuar në rrugën rurale të fshatit Ngurrës e Madhe të Lushnjes. 76 vjeçari ishte duke drejtuar motocikletën e tij, teksa është përplasur me rimorkën e zetorit të drejtuar nga 57 vjeçari Beshir Çela. Policia ndaloi drejtuesin e zetorit për të zbardhur shkaqet e aksidentit. Në një tjetër aksident tek rreth rrotullimi i Rrogozhinës, një 25 vjeçar ka mbetur i vdekur. Sipas policisë, mjeti me rimorkjo me drejtues 35 vjeçarin me iniciale GS ka përplasur mjetin tip Fiat Punto me drejtues 25 vjeçarin me iniciale MZ. Si pasojë e përplasjes, njeriu ka mbetur i vdekur. Ende nuk janë zbardhur rrethanat e aksidentit. Ndërsa në aksin Shkodër-Lezhë, një i moshuar ka mbetur i plagosur pasi u përplas nga një automjet teksa kalonte rrugën. Aksidenti u shënua në dalje të qytetit të Shkodrës, ku mjeti me targa AA 616 FL me drejtues 24 vjeçarin me iniciale GD ka përplasur këmbësorin SB 93 vjeç. I moshuari u transportua në spital në gjendje kritike për jetën. Pas ngjarjes, drejtuesi i mjetit u shoqërua në polici për të zbuluar rrethanat e aksidentit. Një automjet ka shpërthyer në flak në lagjen Qemal Stafa në Elbasan. Mjeti rezulton të jetë në pronësi të 61 vjeçarit me inicialet AH, pedagog në Universitetin e Elbasanit dhe ndodhej i parkuar para derës së banesës së 61 vjeçarit.
Sipas burimeve policore, persona ende të pa identifikuar kanë lyer si fillim makinën me lëndë djegëse, më pas i kanë vënë flakën. Ende nuk dihet nëse ngjarja ka ndodhur për shkak të detyrës së pedagogut, por vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Policia e Sarandës sekuestron 55 kg kanabis sativa në një banesë dhe arreston 2 poseduesit e saj. Në rrjetën e operacionit antidrog të koduar Shelegeri kanë rënë Alfred Tusha, 55 vjeç, dhe Klajdi Tusha, 23 vjeç, të dy banues në Sarandë. Policia ka sekuestruar sasinë e lëndës narkotike dhe ka referuar materialet hetimore në prokurori për veprën penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve. Pas rekonstruksionit gjatë verës, 191 shkolla në kryeqytet janë gati të presin nxënësit në këtë vit të ri arsimor. Për mbarvajtjen e mësimit, bashkia ka marrë të gjitha masat që nga shmangja e trafikut e deri tek sigurimi i sistemit të ngrohjes. Është punuar për rekonstruksionin e 191 shkollave gjatë gjithë verës në kryeqytet dhe tashmë ato janë gati për fillimin e sezonit të ri shkollor, ndërkohë që janë ndërtuar 3 shkolla të reja. Pak ditë nga nisja, kryetari i bashkisë Erion Velia i ka mbledhur në një takim drejtorët e shkollave për të dhënë jo vetëm lajme të mira, por edhe për të evidentuar problemet dhe gjetur zgjidhjet. Ajo që shqetëson më shumë Velia është dyndja për të regjistruar fëmijët vetëm në disa prej shkollave. Duhet të ndalojmë këtë praktikë. Nëse regjistrimet e kuotave tuaj janë mbyllur, atëherë shkolla është ngjitur. 3 drejtorë të rinj duhet përfshirë në një fushat marketingut mirëfillt në komunitet. Der më der me prindrit në shkollat ku ka dyndje për t'i thënë ja ku e kemi shkollën e re, me terrene shumë të mira, me laborator. Një tjetër mas që do të merret në sezonin e ri shkollor është edhe vendosja e fashave orare për lëvizjen e automjeteve në mëngjes për t'u dhënë përparësi fëmijëve. Do të jemi të ashpër siç kemi qenë çdo vit në fillim të shtatorit, derisa të mësohen që ky regjim, fillimisht fëmijët në shkollë dhe pastaj të tjerët. E di që do ketë ankesa për trafikun, kryetari zhbllokoi trafikun. I ndërgjegjshëm për histerinë në rrjetet sociale, sfidë për kryetarin e Bashkisë së Tiranës, mbetet lirimi i hapësirave të shkollave nga tregtarët. Unë i kuptoj njerëzit histerinë e rrjeteve sociale. Ja, polici bashkiak i mori arkën. Më thoni, në cilin shtet evropian shitet në shkollë? Është e pamundur, s'mund vinë fëmijët te dëngjet e rrobave të përdora. Dhe ju them njerëzve, mos kalonin histeri kur shikoni policin bashkiak. Për të siguruar ngrohjen e fëmijëve në dimër, përveç investimeve të bashkisë, Velia i ka kërkuar ndihmë edhe biznesit. Dua që t'i ftoj edhe për shkollat, nëse ka nga ata që mund të ndihmojnë kryesisht me sistemet e ngrohjes, do ju isha shumë mirënjohës. Kryebashkiaku Velia ju dha drejtorëve të arsimit edhe lajmin e mirë se vitin e ardhshëm kryeqyteti do të ketë edhe 16 shkolla të reja. Shitja e librave shkollore dhe këtë vit po shoqërohet me radhë të gjata në pikat e shitjes së tyre. Prindrit sugjerojnë që shitja e librave të bëhet në shkollat përkatëse për të shmangur në këtë mënyrë këtë situatë, ndërsa nxënësit thonë se ka mungesë të librave. Si çdo vit tjetër, dhe këtë vit shitja e librave shkollor shoqërohet me radhë të gjata njerëzish të interesuar për t'i blerë. Orët e pritjes bëhen më të vështira, në kohën kur temperaturat janë ende të larta. Prindërit e fëmijëve të cilët kanë ardhur në librari për të blerë librat, thonë se kanë mbi 2 orë që presin në radhë. Ata sugjerojnë se radhët do të shmangeshin, nëse tekstet shkollore do të shiteshin në shkolla. 2 herë ka marrë dhe s'marrë do të për mbesën. Mbesa është në Sarandë me pushime, a i more o gjyshtët. Ka vajtë dje, sot, tja e 2 herë, ku të vishtëri. Rrim këtu në vapën e tashi, kotë këtë një organizim. Pak gjithë e shkollë, për çdo klaset, shkretin në një me radhë, për na bëjnë kështu. Gjithë klasa pari ka të gjitha. Po, ka radhë, i gjithë Europa që i mori libra dhe shkollë, i të rejin ku i ditoj qefi, jo si këtu kështu. Ata që po presin në këto radhë të gjata thonë se ka mungesa librash, ndërsa çmimet thuajse janë të njëjta me ato të një viti më parë. Frëngjishtja dhe anglishtja deri tani kanë munguar, po anglishtja thuhet që mund të gjendet në një librari tjetër aty afër. Mungon anglishtja dhe frëngjishtja, klasën e 6 veçantë. Çfarë ju kanë thënë? Dhe thotë nuk e di se kur mund të vinë dhe ku do vinë, nuk e di. Libra duhet t'jepen në shkollë. Çfarë është kështu? Pa rregull këtu, shi si zien njerëzit. Tregtimi i librave bëhet tek pikat e licencuara nga Ministria e Arsimit, që janë librari, kancelari pranë shkollave. Në çdo pikë janë të afishuara shkollat, nxënësit e të cilave kanë të drejtë të marrin librat. Në pritje të vitit të ri shkollor, kryedemokrati Lulzim Basha ngresh shqetësimin që sipas tij me mira prindër dhe nxënës mbajnë radhë të gjata për tekstet shkollore, anë mban vendit.
Përmes një statusi në Facebook, Basha shkruan se paketa e librave të detyrueshëm për klasën e parë është shtrenjtuar me 33% këto 4 vjet, ndërkohë që për klasën e 6 është rritur me 23%. Basha propozon që librat për arsimin e detyrueshëm të jepen falas dhe të shpërndahen nga vetë shkollat, dhe për këtë këshillon qeverinë që të investojë për libra dhe mjete shkollore, paratë që çon për fasada ministrish dhe luks qeveritarësh. Kolegji Universitar Luarasi ndërkohë ka hapur dyert për studentët që regjistrohen për vitin e ri akademik. Mesatarja e lartë e tyre dhe interesimi gjithnjë në rritje për këtë universitet është vlerësim për stafin akademik. Ky fundit është angazhuar të japë informacionin e duhur dhe të orientojë sakt studentët për të siguruar që zgjedhja e tyre është e duhura për një punësim të sigurt nesër. Është koha t'i besosh të ardhmen tënde simbolit të edukimit elitar, Kolegjit Universitar Luarasi. Stafi akademik ka nisur të mirëpres studentët e parë që bën zgjedhjen e duhur për t'i njohur me kurrikulat dhe auditorët, duke garantuar se zgjedhja e tyre e parë do të shërbejë për të bërë sukses në të ardhmen. Të dhënat nga studentët e parë të regjistruar ditën e sotme flasin për nivel të lartë mesatar të studentëve dhe kjo është një vlerësim pozitiv për këtë universitet, i cili ofron 2 deg studimi, ekonomik dhe juridik. Ne jemi duke mirëpritur regjistrimin e studentëve. Ky do të jetë një proces i gjatë, kështu që studentët duhet mbajnë kontakte me Luarasin. Nga përzgjedhja ne pam një vlerësim shumë pozitiv për Luarasin. Tani është momenti që çdo student i cili po teston të përzgjedh se ku do të studiojë në juridik dhe në ekonomik, të mbajë kontakte. Këtë vit jemi shumë të kënaqur sepse pruria e studentëve është shumë e mirë, janë studentë me mesatare shumë të lartë, studentë të cilët ne i promovojmë në Luarasi dhe mundohemi dhe t'ju japim edhe mbështetje si mbështetje sociale, si mbështetje ekonomike. Është një proces që do zgjasi, është një proces që ka disa faza dhe të gjithë maturantët janë të mirëpritur për të marrë informacionin bazë dhe për të regjistruar pranë Luarasi. Universiteti Luarasi ofron qoftë në fushën juridike, qoftë në atë ekonomike, alternativa mjaft të vlefshme dhe për përgatitje dhe për punësim të mëpashëm. Rektori i universitetit ka një thirrje drejtuar prindërve dhe studentëve në nisje të procesit të regjistrimeve në universitet. Një mesazh të drejtë për prindërit dhe studentët të mos hezitojnë, të kontaktojnë, të shikojnë të gjitha fazat e regjistrimit, nëse janë pa qartë për to të kontaktojnë drejt për së drejti kolegët e Luarasit dhe me gjithë investimin që ne kemi bërë në këtë godin, në logjistik, por sidomos në stafin akademik, ne i garantojmë ata se Luarasi do të jetë një zgjidhje meritueshme për ambicet e tyre në të ardhmen. Stafi akademik orienton dhe teknikisht studentët se çfarë hapash duhet të ndjekin për procesin e regjistrimit. Procesi i regjistrimit bëhet në portalin New Albania, bëhet një regjistrim online dhe së bashku me dokumentacionin. Studenti dorëzon dokumentacionin përkatës, plotëson deklaratën që gjeneron sistemi dhe më pas kryhet procesi i regjistrimit. I ftojmë të gjithë aplikantët e Kolegjit Universitar Luarasi që nga data 29 deri në 11 shtator të drejtohen Luarasit për më shumë informacione rreth programeve të studimit, për procesin e regjistrimit, për çdo paqartësi që ata kanë rreth procesit, në mënyrë që ne t'i asistojmë në mënyrën më të mirë dhe t'i ndihmojnë ata për të bërë zgjedhjen e duhur. Drejtues të universitetit shprehën mirënjohje për të gjithë maturantët që kanë vendosur të studiojnë në Shqipëri, por veçanërisht për studentët e trojeve, të cilët vendosën të studiojnë tek Luarasi, si mundësia më e mirë për një karrierë të sigurt dhe punësim të vlerësuar. Shoqata Alsar me rastin e festës së Fitër Bajramit dhe nisjes së vitit të ri shkollor shpërndau dhurata për fëmijët jetim në Tiranë për t'u gjendur atyre pranë në këto ditë të veçanta. Shoqata Alsar që nga themelimi i saj ka synuar të jetë për krah fëmijëve në nevojë, në prag të vitit të ri shkollor dhe festës së Kurban Bajramit. Kjo shoqat ka menduar për fëmijët jetim, duke shpërndar 1100 pako në Tiranë me veshmbathje në mënyrë të tillë që këta fëmijë të ndjejnë sadopak për krahjen e njerëzve pas dhimbjes së përjetuar nga humbja e njërit apo të dy prindërve. Kryetari i shoqatës Alsar Medi Gurra tha se shoqata Alternative e së Ardhmes ka shtuar ndjeshëm për krahjen ndaj këtyre fëmijëve. Fondacioni Alsar është një fondacion i cili operon në 26 shtete. Me partnerët që do të vinë me rastin e Kurban Bajramit do të realizojmë projektin për të ardhmen ndihmë 14.000 familjeve me datën 1 shtator, 2 shtator dhe 3 shtator. Sot këtu në këtë sallë do të vazhdoj shpërndarja për 1100 jetime të janët. Në ndihmë të fëmijëve jetim në bashkëpunim me shoqatën Alsar, ishte dhe gjysmëhëna e Kuqe,
Kryetari kësaj shoqate tha se në të gjithë Shqipërinë do të shpërndajnë 3241 pako mendima. Onun için herhangi bir köprü sağlamlaştırmak için. Ne si gjysmëhënë e kuqe turke në Shqipëri po bëjmë shpërndarje dhuratash me rastin e afrimit të festës së Kurban Bajramit. Kontingjenti i këtyre ndihmave është 3241 pako. Muajin e kaluar të Ramazanit për familjet në nevojë. Në të gjithë Shqipërinë e kemi shpërndarë rreth 1400 pako ushqimore, por edhe këtë vit do të vazhdoj tradita dhe do të ofrojmë 12000 pako për familjet në nevojë. Ne jemi dy kombe dhe vëllezër dhe lidhjet tona janë të forta. Do të vazhdojmë me bashkëpunimin tonë me vendin tuaj. Të pranishëm në këtë aktivitet kanë qenë zëvendës ambasadori i Turqisë në Shqipëri, si dhe përfaqësues nga prefektura e Tiranës. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për të vijuar tani pas bisedës me zotin Lubonja me të tjera zhvillime të ditës. Kanë mjaftuar disa minuta shiqë në kryeqytet të shfaqet problemi ka hershëm i përmbytjeve në rrugë, rreshtet e shumëpritura në fakt pas temperaturave ekstreme të kësaj vere, sollën trafik të rënduar në rrugë si edhe përmbytje në disa zona të Tiranës. Rreshtet e shiut dhe breshrit pasuan me një rënje drastike të temperaturave, të cilat brenda 60 minuta shkuan në 18 deri 29 gradë Celsius. Temperaturat deri në mesditë ishin relativisht të larta, ndërsa gjatë stuhive të mesditës pati rënje drastike me 10 deri 14 gradë në zonat qendrore të prekura nga rreshtet. Orët vijuese do të zhvendosin vranësirat dhe rebeshjet e shiut drejt zonave juglindore, ndërkohë që veriu dhe qendra gradualisht do të kthjellohen. Mbrëmja sjell mot kryesisht të kthjellët në pjesën më të madhe të vendit, përjashtuar zonat juglindore, ku ende do të ketë vranësira të shpeshta. Situata e zjarreve vijon të kërcënoi vendin. Vatra e radhës duket se është regjistruar pak minuta më parë në kurorën e gjelbër të Laçit, duke rrezikuar disa banesa, linjën e interkoneksionit dhe kishën e shëndout. Në operacion për shuarjen e këtij zjarri të madh janë angazhuar 3 ekipe zjarfikse, 40 forca ushtarake të mbështetura me helikopter nga ajri. Burime për News24 bëjnë me dije se zjarri aktualisht ka marrë përmasa të mëdha, duke vënë në rrezik banesat pranë zonës së përfshirë nga flakët e zjarrit. Lidhem tani me kolegun Prend Shota, i cili na informon më gjërësisht. Përshëndetje Prend. Përshëndetje. Cila është situata dhe a ndikoi ky shi i madh që rat paktën në Tiranë, nuk e di atje, në shuarjen disi të flakëve të zjarrit? Situata në masivin në Pisha, në lindjet e qytetit dhe Laçit është katastrofike. Zjarri është përhapur me shpejtësi, ndonë ai ka filluar mund në buz rrugës, ku ndërhyrja e shpejt mund të bënte që zjarri mos të taronte. Zjarfikët e Laçit kanë arritur me 2 orë vonesë. Këto janë burime nga Komisariati i Policisë Laçit, por situata ka dalë komplet jashtë kontrollit. Disa banesa kanë marrë flakë, numrin e tyre akoma nuk e kemi precizuar se sa mund të jenë, por flakët po përparojnë me një egërsi të jashtëzakonshme. Në fakt duhet thënë se shërbimi i zjarfikëve të Laçit edhe herë tjera ka paraqitur mangësi të shumta dhe nuk ka qenë i gatshëm, domethënë në kohën e duhur, shërbimi atje vetë për të dëshiruar. Tani në sipërfaqen ku ka rënë zjarri, në sipërfaqen ku ka rënë zjarri, po fitoron një helikopter i cili për të vinë dhe që ndërhyj aty ku banesat janë flak, ai shkova herë ujë në për sipërfaqen të pyllit. E kupton? Situata është dramatike, të themi, pa asnjë lloj egzagerimi. Policia është në vend zjarre, por situata është komplet, domethënë. Sa pran janë banesat, Prend? Aty banesat janë fare brenda zonës së zjarrit. E kuptoj, dhe disa prej tyre janë në flak, por numrin akoma nuk e kemi. Kush janë në flak? Disa banesa janë në flak, po thoni? A janë evakuar njerëzit nga këto banesat paktën? Njerëzit kanë dalë vetë, e kuptoj se aty, domethënë, edhe policia realisht aty është në vend zjarre dhe mundohet që t'i vejë njerëzit t'i largohej sa më shpejt, t'i largohen zonës së zjarrit, se pylli është mjaft i dendur, edhe banesat ndodhen po aty në afërsi ose në brendësi të pyllit. Por rreshtet e shiut nuk ndikuan as pak? Jo, atje nuk ka rasë një pikë shi akoma, edhe si temperaturat janë tepër të larta si çdo ditë tjetër. Por më gjatë do t'ju informojmë kur marrim edhe dhëna akoma më të sakta. E qartë, faleminderit atëherë për informacionin e përcjellë në studio.
Do kemi besoj sa më shpejt të reja të tjera nga situata në Laç, që të paktën nga ajo që raporton Prënçota duket që është vërtet e rëndë, disa banesa janë të përfshira tashmë nga flakët, ka thënë ai. Duke marrë shkas nga situata alarmante që krijuan zjarret këtë vit, Ministria e Brendshme është duke menduar për masa të reja. Kreu i emergjencave civile Shemsi Premçi tha se sistemi ka nevojë për reformim, i cili duhet të fillojë që nga masat anti-zjarr të çdo subjekti deri te pagesa për shërbimin e ofruar nga zjarrfiksit. Duke marrë shkas nga situata e zjarreve këtë vit, Ministria e Brendshme do të hartojë një draft të ri rregullash për mbrojtjen civile. Sipas zëvendësministrit të Brendshëm Stefan Qipa, drafti do të parashikojë disa masa, mbi të gjitha për bizneset që nuk kanë sistem mbrojtjeje nga zjarri. Do të përmendja këtu rëndësinë veçantë që është kushtuar mbrojtjes civile, sidomos hartimit të draftit të ri për mbrojtje civile, i cili është një draft në proces. Të bashkëpunimit me kompanitë e tjera private, së pari në zbatim nga ana e tyre të ligjit për emergjencat civile dhe të ligjit për shërbimin e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimin, të hartojnë plane për situatat e emergjencë civile dhe ngrenë sistemet e mbrojtjes nga zjarri. Të mos certifikojnë objekte turistike pa ndërtuar në territorin që janë ndërtuar në territorin e njësive të vetëqeverisë vendore, pa pasur të certifikuara sistemin e mbrojtjes nga zjarri. Ndërsa për kreun e emergjencave civile Shemsi Premçi, sistemi duhet të reformohet në themel, bashkë me shtimin e kapaciteteve njerëzore, sipas tij, duhet që si në të gjithë botën edhe në Shqipëri, ai që me shërbimin të paguaj. Bizneset të mëdha sipas Premçit nuk parashikojnë asnjë masë kundër zjarreve. Për këtë situatë kërkohet një rivlerësim dhe rikonceptim në të ardhmen, pasi në Evropë fatura financiare e shërbimit zjarrfikës paguhet nga shërbimmarrësi, ndërsa në Shqipëri shërbimi i zjarrfikës ndërkohë që paguhen faturat e ujit, shërbimin për fikjen e zjarrit e ofron falas dhe ndaj atyre që shkelin rregullat dhe mos garantimin e sistemit të mbrojtjes ndaj zjarrit të objekteve, qoftë këto edhe me rëndësi të madhe ekonomike. Hartimi i planeve të emergjencave në nivel bashkie, përcaktimi i hotspoteve të riskut nga fatkeqësitë, ndryshimit të filozofisë e kontrollit dhe inspektimit në kohë gjatë gjithë vitit për territorin dhe bizneset të cilat zhvillojnë aktivitete. Deklaratat e dy zyrtarëve të Ministrisë së Brendshme u bën gjatë ceremonisë së dhurimit të 600 fikseve të zjarrit dhe 100 uniformave zjarrduruese për emergjenca civile nga një kompani private. Policia ka ndërmarrë një aksion për prerjen e palishme të pyjeve, ku 3 automjete me drutë sapo preru kapën në afërsi të Vithkuqit në Korçë, e cila avion të mbetet një ndër zonat më problematike. Edhe pse personat përgjegjës arritën të largohen duke braktisur automjetet dhe motosharat e tyre, brenda pak orësh policia bëri të mundur identifikimin dhe shoqërimin e tyre. Sipas të dhënave, në 15 raste përgjatë 3 muajve të fundit, policia ka konstatuar raste flagrante duke vendosur përpara drejtësisë personat përgjegjës, ndërkohë që në të njëjtin harkor nga ana e inspektoriatit pyjor janë sekuestruar 179 metër kub dru zjarri. Ndërkohë, si pasojë e motit të keq që përfshiu vendin orët e fundit, 2 furgonë me pasagerë janë aksidentuar në aksin Librazh-Prenjas, referuar burimeve nga vendi i ngjarjes. Mësohet se të paktën 4 persona pasagerë në furgonët e aksidentuar kanë mbetur të plagosur. Shkaki i aksidentit, i cili u regjistruar rreth orës 16, dyshohet të jetë shpejtësia tej normave të lejuara si edhe lagështia në rrugë.